Mirëmëngjes të dashur miq, mirë se erdhët në Villa 24 në këtë ditë të hënë. Mirëmëngjes. Javë të mbar Kati. Të mbar qoftë edhe për ty. Mirëmëngjes dhe ju të dashur Anvisa. Ju urojmë një ditë bukur dhe një javë të mbar dhe ju ftoj këtu tek këndi ynë i Katimit për të parë recetat që do përcjellim për juve sot. Dhe produktet filluan të lëvizin vetë. Lëvizën ç'është vërteta këto patatet. Sepse sot do të bëjmë pul me patate. Do thuash e hënë, pra pul do na bësh. Po s'ka gjë më. E lehtë është pula. Është e lehtë, është ushqimi i lehtë, kështu që ndoshta keni bërë diçka tjetër, por e nisim s'ka problem edhe me mish pule. Jo vetëm me fasule, me thjerza, me këto gjëra, dakord, kush e ka, domethënë, vendosur që të bëj fasule edhe thjerza, le t'i bëj, nuk është problem. Neve do t'japim një mendim sot që ndoshta ju mund ta bëni nesër këtë lloj gatimi. Që do të thë, do të kemi mish pule, do të kemi karrot, do të kemi selë, hudhër, krip piper, limon, turmerik, sepse thashë do ta bëjmë një saltë turmeriku, qep, një lug miell, 2 lug kos, edhe patate të cilat unë sot i kam përzgjedhur nga këto që i kemi të gatshme. Dhe kjo është një gjellë që bëhet për 30 minuta. Kur i kemi dhe patatet gati, edhe sigurisht që bëhen edhe këto më shpejt gati, edhe racionet e pulës i kemi të vogla, jo racionet të mëdhaja, që fillon edhe përfundohet në tenxhere kjo lloj recete, bëhet një gatim i shpejt. Vim nga punat, mendojmë çfarë do të bëjmë, kemi patatet në ngrirje, i nxjerrim direkt edhe mishin e pulës edhe fillojmë me përgatitjen dhe përfundojmë recetën me njëherë. Por do t'ju sjell dhe një recetë të ëmbël. Një recetë që do të bëhet me miellin si migdal. Miell si migdal ose miell ermik që mund ta themi ndryshe, hallvasi mund ta themi, të cilën po mund ta bëjmë me arra ose me këto fistikët. E harrojmë gjithmonë këta fistikët, që ne i kemi të prerë, i kemi gati dhe nuk do lodhemi. Nëse ju ndodhen nga këto stikat, mund të hidhni faktikisht, sepse jep një shije shumë të mirë. Do të kemi takini, do të kemi qumësht, ujë, një filxhan ujë që se kam këtu për momenti, po që do të asillim pak më vonë. Dhe do të kemi edhe sheqer, mund të kemi sheqer pudër ose sheqer të zakonshëm. Këta janë përbërësit që do të na duhet për të bërë këtë hallvasin me arra ose dhe me fistik. Do të tregojmë më mbrapa mënyrën se si do të bëhet. Edhe hallvasia fillon dhe mbaron në sobë, nuk do e kalojmë në furrë. Jo, aty do të fillojnë dhe do mbarojnë të dy. Atëherë të dyja recetat i kemi këtu përpara syve sot. Ke nisur punët me mishin e pulës? Me mishin e pulës. Po e skuq çfarë po i bën? Po, do i bëjmë kështu. Tani të ngrim temperaturën se kisha ulur relash ashtu që të që të prisnim juve edhe të fillonim procesin e gatimit në transmetim të drejtë për drejtë. Kështu që ne këtë të hënë, ata është 19 janar, kemi nisur kështu transmetimet tona të përditshme, duke ju kujtuar se qëndrojmë së bashku nga e hëna në të premte për më shumë se 2 orë, ku një orëshin e parë të Vilës e kemi çdo ditë në kuzhinë, janë pafund receta që na vijnë çdo ditë të javës, minimalisht janë 2, por zakonisht e kalojmë pak, qoftë me një sallata apo me diçka tjetër ekstra, kështu që në fund të javës keni 10, 12, 15 ide të reja gatimi për t'ia ushtuar kështu vakteve tuaja, dhe në fakt vërtet Kati e tha që në fillim që kur themi pul me patate duket sikur të gjithë dim ta gatuajmë, po në fakt përbërësit që po shohim sot mbi tryezë na tregojnë që do të kemi një recetë pak ndryshe, sepse kemi edhe finokun, kemi edhe kostin që do t'i shtohet kësaj recete, kemi turmerikun gjithashtu. Të gjithë të përbërës që kemi në studio, që nga si migdali, nga qumshi, nga stikat, fistikat, erzat që po shohim në këto momente që janë të pafundme në dyqanet në Ranci, ju sugjeroj që nisjen e javës ta bëni pikërisht me një pazar në pikën më të afërt të dyqaneve organik në Ranci që ndodhet në lagjen tuaj, dhe jam e sigurt që vetëm do mbeteni shumë të kënaqur, por një listë gjatë të përbërësve që mund t'i keni kërkuar gjatë në marketet ndryshme dhe nuk i gjeni ekskluzivisht pikërisht tek dyqanet në Ranci. Ndaj ne disa herë në javë jemi shumë të kënaqur që i kemi këto përbërës në studio dhe nëpërmjet tyre jo vetëm që krijojmë receta të reja, por përshtasim fare mirë edhe receta tradicionale që kemi ndërmend të përgatisim. Kështu që ju sugjerojmë her pas here nga shtëpia jone e përditshme për të ruajtur shëndetin, për të patur një regjim ushqimor sa më cilësor dhe sigurisht për të furnizuar shtëpinë tuaj me ato produkte të cilat nuk vjen asnjëherë në pikpyetje, sepse
se mbi të gjitha përveç se kanë një origjinë të caktuar edhe një mënyrë qoftë dhe transporti kur bëhet fjalë për produktet që na vinë nga jashtë, por edhe ato vende se pa diskutim që janë super cilësore, kanë edhe përshkrimet e etiketave një e nga një, si nga vendi i origjinës, kadenca e padiskutueshme her pas here, produkte se si mund t'i përdorim, ku janë produkte të reja dhe pak të njohura për shijet tona, natyrisht, edhe produktet e ngrija do doja t'i përmendja, meqense sot kemi zgjedhur patatet, por gjeni pothuajse çfarë do lloj fruti edhe zarzavati të ardhur edhe në paketimet e ngrira, që është shumë ideale në fakt kur duam të konsumojmë produkte stine, sepse ka perime edhe fruta që nuk janë të stinës, ndaj të ardhurat të ngrira, na sjellin atë numrin e vërtet të vitaminave që një përbërës ka dhe të freskisë së tij që ruhet pikërisht në këto temperaturat minus, duke ju kujtuar që duhet jeni pak të kujdesshëm në mënyrën se si i ruani, pra nëse këto patatet nuk do i përdorni të gjitha për drekën tuaj, menjëherë pasi keni shkëputur aq pjesa ju duhet, i ktheni në ngrirje ashtu në paketimin e vet për t'i patur për një herë tjetër. Atyre të dashur Anvisa, ishte një informacion i duhur nga Anila. Rikthehemi këtu, kemi hedhur vaj, kemi hedhur gjalp, kemi vendosur racionet e pulës, pra i bëjmë kavërdisje nga të dyja anët dhe më mbrapa këtu shtojmë, do t'i hap tani me qenë se kam tenxherën time kështu, do me thënë me fund të gjerë. Ka mundësi që të shtoj edhe qepën, të shtoj edhe karotën, që të fillojmë, do me thënë, të bëhet ajo kavërdisja e lehtë. Karotën e kam prerë, do me thënë, pak në pjesë e kam gririmët, edhe kam lënë edhe copza kështu karotë, që të duke, do me thënë, të ndihet edhe në copza. Përveç se kemi kështu të gririmët. Tani vazhdojmë, do me thënë, që të kavërdisin. Pra të bëhet një zbutje lehtë, nuk kemi nevojë, do me thënë, këtu që të bëhet skuqerën, sepse nuk do të përdorim salcë, do të jetë me një salcë të bardhë që do të bëhet me turmerik, me kosë, me miell edhe me lëngun e limonit, por që mund të bëni, mund të anashkaloni këtë, do me thënë, miellin edhe kosin, nëse nuk doni që ta hidhni, dhe të lëni vetëm me turmerik, me lëng limoni dhe në fund fare sigurisht që do të shtoni pjesën tjetër të vajit të ullirit. Pra hedhim një lugë vaj në fillim fare dhe një lugë do të hedhim në momenti që do të bëjmë atë salcë me turmerik, me lëng limoni, edhe cipën e limoni do të ishte shumë mirë për ta shtuar brenda. Ndërkohë që kam vendosur për të bërë një zbutje lehtë të tyre, tani filloj edhe shtoj edhe kripën. Më thënë Kati, nuk kemi atë gjellën me patate dhe me mish, me salsa, apo me domate, pra do të kemi një... Me një salsë turmeriku. Pra ngjyra do tjetë ajo e turmeriku që do të marrë salsa. Por, thejmë, nuk është problemi, do me thënë, veçse për ngjyrën, gjithmonë duhet të shikojmë, do me thënë, të këto pjesa e erzave dhe baharnave dhe erzave, dhe ju a kam thënë dhe her tjetër që ku është ndryshimi erzave dhe baharnave, që baharnat janë ato që janë në kokër dhe në gjendje të thatë, dhe erza janë ato që janë kështu në gjendje të freskët, të njomë. Këto quajnë erza. Neve i kemi përmbledhur në një gamë, do me thënë, dhe i kemi thënë të gjitha erza, por ka ndryshim. Erza e quajmë të thatat, po, në fakt. Në përditshmërinë tonë të tilla i quajmë. Me gjitha të, Kati, majdanozi. Këto janë majdanozi është erzë, quhet erzë. Edhe kjo pjesa e... Oke, mirë, diferenca që bëjmë ne në përditshmëri, apo Anvisat kanë përshtypjen që është deri tek erza të thata dhe erza të freskëta. Erza të freskëta, po. Këtu e bëjmë ndarjen. Tani pjesën e kërcelit, me qënë se e kam dhe shumë të njomë, dhe kam thënë dhe herë tjetër, në momentin që është pak si thatë pjesa e selinos, e heknim ato fizat që ka rreth e rotu, por neve kemi të freskët dhe të njomë këtë, kështu që e hedhim edhe këtë brenda në këtë moment, nësa pjesën tjetër me këto gjedzat, dhe pak këtu që është pak pjesë plot, do t'i hedhim në momentin që do shtojmë patatet. Sepse është e freskët dhe po mos të vyshket, mos të mbas aromën dhe shien, por t'jetë kështu e freskët. Tani unë kam këtu një 2 thelpinj hudhër, por juve, përveç se kësaj, neve kemi edhe hudhër plur. Po, nëse nuk doni ta keni në copa. Kështu që, me qënë se kam këtë, i shtoj, por dhe unë këtu në buzhi, përdor gjithmonë edhe hudhërën plur. Aty duhet ta kemi anila, mund ta shtojmë edhe në fund. Ose shumë gjëra kemi në këtu poshtë, e gjetam të këtë. Në fund fare, edhe në sot. Okej, ja. Kjo është hudhra, kemi, si s'kemi thjesht jo, kemi, do thoshja e gjetëm. Nëse nuk doni hudhrën kokër, tek në rëndë të gjeni këtë paketimin që shkoni shumë gjatë në fakt me të. Ti shtojmë dhe pak anila kështu, do me thënë ta pudrosim. Deshtash?
Ti lexoj recetat unë? Po, mund t'i lexosh Anila, sa të më bëhet pak Shojmë pak recetat në ekran. Receta e parë ka nisur gatimin, është pul me patate dhe salsë turmeriku. Na duhen 500 gram mish pule të ndarë në copuza në racione. Pra, na duhet një kokër qep, 2 thelpin hudhër apo hudhër pluhur, siç ju tham, 1 ose 2 karota të grira imët, pse jo në një rende, një deg selino, pjesa e trungut të saj në gjell edhe gjethe do t'i shtojmë pak më vonë, na duhen 600 gram patate, këtë herë në patatet i kemi të ngrira, kështu që nuk do duhet më shumë se 10 minuta për t'u gatuar, na duhen 2 lugë gjelle kos, 1 lugë gjelle miell, 1 lugë gjelle turmerik, 1 lugë gjelle lëng limoni, kri piper, 2 lugë gjelle gjalp, 2 lugë gjelle vaj ulliri gjithmonë që e shtojmë në fund, dhe majdanoz për servirje. Sot do t'sjellim gjithashtu një halvë me tahini, një recet e cila do të vi në një shije dhe përgatitje ndryshe. Këto janë përbërësit të cilët po i lëm në ekran dhe i lexojmë së bashku duke ju dhënë kohë të mbani shënim apo duke bërë një foto ekranit me telefonin tuaj. Na duhen 2 filxhan çaji me miell, pra miell gruri i trash që quhet si migdali në paketimin që gjeni tek Neranzi, ose mielli ermik, si që njohi një pjesë mira në visave. Do të na duhet gjithashtu një lugë gjelle miell gruri, do të na duhen 3 lugë gjelle me gjallë, pra rreth 100 gram, gjysmë filxhani çaj me arra, ose fistik të ndarë në copuza të vogla, 1 lugë gjelle tahini, gjysmë filxhani çaj me vaj tahini, që përgjithsisht ky paketimi që ne kemi, ky kavanozi ka dhe vajin, ka edhe tahini në formën e gjalpit, po e përshkruaj kështu dhe ja u tregoj pas pak. 3 filxhan çaj qumësh, na duhet 1 filxhan çaj ujë, gjysmë filxhani çaj me sheqer pluhur do të ishte më mirë për halvën, por edhe sheqer të zakonshëm nëse nuk i gjendet në shtëpi në formën e pluhurit, fistik dhe dekore të tjera për servirje që halvës në këtë rast do t'i shkonin frutat e thata. Po ju thoja për tahinin. Është shumë i shëndetshëm, mund të bëni receta të ndryshme, mund të bëni buk, është susam i grirë, nëse mund ta them kështu për të kuptuar. Susam me vaj susami, përgatitje tahini. Aha, ja, ku e kemi. Kjo pjesa poshtë është ajo e kremit që ju në thash, dhe si përmbetet ky vaj që është po kaq i shëndetshëm, pra kemi të bëjmë me ato yndyrnat e shëndetshme që ne themi shumë shpesh dhe i japim si informacione dhe si këshilla ushqyerje çdo ditë në Vila 24. Atere, neve si që shikoni, vazhdojmë do me thënë që të bëjmë këtë kavërdisjen e lehtë, ndërkohë që na vjen një aromë shumë e mirë, nga përbërësi që kemi hedhur brenda, e kombinimi selin ose hudrës, i qepës, i karotës, dhe kemi shtuar edhe krip, tani të ndështoj pritat fakt të hedhim edhe këtë piperin, ndërsa ngelet për të shtuar edhe ujë, do hedhim ujë në mas, dhe më mbrapa do shtojmë patatet. Po. Në rregull. Ashtu. Tani, ajo që ngelet këtu duhet që të shtojmë patatet, më falni, ujin. Dhe tham ujë të ngrohtë. Dhe ta kemi në mas. Kaq është mjaftueshëm. Na del një gjellë shumë e mirë, shumë e shijshme, e lehtë, por me vlera të mëdha ushqimore. Ka di këto përbërës që neve kemi hedhur brenda, mish i pulës është mish i lehtë, por nga mënyra e të përgatiturit, na del një gjellë shumë e shijshme, e shëndetshme, edhe mund të them edhe ekonomike. Edhe ekonomike, po në fakt, ekonomike, pa tjetër. Shiko se sa nga gjalpi, nga ndyrat, nga këto, do me thënë, karotat e këto përbërësit që kemi hedhur brenda, ka marrë dhe atë ngjyrën e mirë, do ta lëmë që të na zije, nuk do shumë kohë që të bëhet gati, një 20 minutë do ta duam, pastaj do shtojmë dhe patatet, nuk do shtojmë më lëngje, sepse patatet i kemi të ngrira, dhe i shtojmë kështu të ngrira si që janë brenda. Do t'i lëmë një 10 minutë me patatet dhe të përgatisim direkt salsën për t'ia hedhur brenda tek gjella. Do t'i tregojmë këto hap pas hapi më mbrapa kur të vi momenti që duhet që t'i shtojmë. Atëherë, ne kemi kohë mjaftueshëm, besoj për të nisur edhe recetën e dytë, që do të thotë ne të dyja ndrojmë vendet. Okej, shumë mirë. Kështu që gjellën e kemi nisur, kështu që le të themi që dreka ka filluar të bëhet gati. Të duhem unë aty besoj. Po, Anila, se e kemi problematike duart, kështu që atëre.
Do të fillojmë me gjalpin. Vetrën sipër, a? Ato, po, faleminderit tani. Atëherë nga nis puna? Me gjalpin. Me gjalpin e freskët. E freskët, kështu që do hedhim gjalp. Pra do të na duhen gjithashtu qumësht, do na duhet si migdali. Të lëm pak kohë sa të filloj të shkri. Është ngri. Kemi dhe këtë gjalpin tjetër, mendova se mos nuk do na harrej, po... E kishim të hapur atë të parën, po. Do na duhet dhe nga paketimi tjetër, apo? Mund të hedhe edhe pak. Okej, duke parë, duke bërë, si do na shkoj puna. Por e hapëm ta kemi në këtë. Okej, shumë. Të na shkri pak kjo. Po, se kanë qenë në Në frigorifer. momentin që do shkri, do shtojmë brenda këtu. Thash dhe pak më përpara, nëse keni nga këto stikat e pishës, i jep një tjetër arome dhe shije. Nëse ju ndodhe, nëse jo, nuk ka problem, mund të bëni kombinimin me pjesën e fistikve. Ose dhe me të arave, nëse nuk keni fistik, mund të përdorni ara. Pra mirë është të kombinohen dy frutat thata me njëra tjetrën. Gjysmë filxhan. Nuk e di, më doni t'i shikoni. Ja, i pam. Jo, thash se mos... Ti provojmë, do ishte mirë, po. Jo, po tundja duart edhe thash mos ka bërë një gabim. Jo, jenë rregull, jenë rregull. Prandaj thash, për këtë mendova. Tani, sa të na marri pak kështu temperaturë, me një do shtojmë edhe pjesën e fistikve. Marim një lukë të lutem Anila? Po, me një herë. Faleminderit. Të lutem. E ti hedhim s'ka problem, se ajo i ndyrna do lëshon edhe njëra edhe tjetra. Mjaftueshëm, nuk hedh më tepër. Edhe do hedhim ja 3 lugë nga këto. Stika, fistik. Edhe do mbajmë edhe në fund pastaj për ta serviru. 3. Që do të thotë gjysmë filxhani. Po. E mbajmë dhe këtë këtu. Fillohet, do me thënë, duke shkrirë dhe aromatizuar edhe këto me gjalpin. Ndërkohë ka vërdisin dhe lëshojnë dhe aromën e mirë. Dhe më mbrapa sa gjalpi të me thënë, ketë filluar të shkri dhe të ngrohet bashkë me pjesën e fistikve. Do të shtojmë këtu mielin si migdali. Ta bëjmë gati. Po, se kemi të pahapur, kështu që bëjmë gati edhe mielin. Edhe do të shtojmë dhe një lugë miell. Miell gruri. Sigurisht e dim që hallën e bëjmë edhe me miell si migdali, me miell të zakonshëm, me miell misri, ka do me thënë mënyra të ndryshme për të përgatitur, por ne sot menduam që ta sillim në këtë mënyrë, një recet krejt ndryshe, do ta bëjmë edhe me qumësht. Do të kemi 2 filxhan qumësht, 1 filxhan ujë. Edhe për punën e sheqerit, 1 filxhan e gjysmë, 2, kjo varet do me thënë se sa të ëmbël e doni. Shkon edhe në 2 filxhan, por unë mendoj do me thënë në 1 e gjysmë është mjaftueshëm mirë. Nuk ka nevojë do me thënë që ta bëjmë shumë të ëmbël. Ta bëjmë aq sa duhet. S'ka nevojë që ta ngarkojmë me ëmbëlsi. Ka marrë temperaturë të lartë? E çova te 8, po ndoshta duhet ulur edhe pak? Ul edhe pak, që të bëhet avash avash, që mos të na ashu, se tani ne do të fillojmë. Falë të 6 për momentin, pastaj ja, edhe këtu tani ka filluar domethënë të shkri. Na shoj, ti shtoj edhe pak gjatë, se më duket se e ka të nevojshëm. Edhe një lugë. Tani kemi mirë, nuk besoj që të na duhet më. E lëm këtu. Masim mielin. Mielin, po. Të shkri dhe pak të gjalpi që hodhe më mbrapa, një arome mirë. Po, e vërtet, aroma e gjalpi. Edhe nga to fistikët, por edhe nga gjalpi që ka shkrirë. Edhe ndihet një aromë shumë e mirë. Shkriju, tani shtojmë gjalp. Më falni, mielli. U bë mendja gjalp. Shtojmë edhe një filxhan tjetër. 2, a? Po. Edhe
do të shtojmë edhe një lugë miell. Do të japë një lugë të pastër. Ska gjë, me gjallë pësh, po isha. Në rregull. Në rregull jemi edhe me këto. Do të mbajmë filxhanin sepse do të bëjmë masjen e qumshtit, të sheqerit fillimisht. Pastaj do hedhim qumshin, pastaj do hedhim dhe ujin, do të bëhet përgatisim lëngun këtu që do të hidhet brenda tek pjesa e miellit. Në momentin që do ta kavërdisim. Të lëshoj këtë aromën e mirë. Që vërtet këtu vjen një aromë shumë e mirë. Vjen vërtet nga gjalpi dhe nga këto përbërësit e tjerë që kemi hedhur brenda, na ka sjellë një aromë shumë të mirë dhe do të na dali shumë, besoj do të dalë shumë e mirë. Sigurisht me përbërësit e mirë dhe cilësor, patjetër që do të dali një hall shumë e mirë. Nuk duhet të skuqet mielli, Jo, nuk do të ngjyroset, po themi, të ndryshojë ngjyrë. Ndërkohë këtu kam edhe sheqerin. Ta masim dhe këtë ndërkohë që ashtu. Me të njëjtin filxhan, gjë që gati na e thot gjithmonë, kur nisi me të njëjtën sasi, duhet të përfundoj me të njëjtën njësi matëse, nëse mund ta quajmë kështu, pra jo një filxhan tjetër dhe një tjetër, kur themi një filxhan me të njëjtin filxhan, i nisim dhe i përfundojmë. Po, është shumë e rëndësishme tani kjo pjesa që të na kavërdiset mirë dhe para se të shtojmë atë, do të shtojmë edhe një lugë tahini, kështu. Para sheqerit? Para sheqerit. Para sheqerit, okej. Edhe pastaj më mbrapa do të shtojmë, do të mbajmë pak, do me thënë nga ajo, me pak ujë të ngrohtë, do ta shkrim, që ta kemi edhe për servirje, me qumësht, me ujë. Po me qumësht më mirë faktikisht, të ngrohtë, ta shkrim, po. Ka nevojë, do me thënë që të na ngrohet dhe pak, do me thënë të kavërdiset, mos tjetë komplet i bardhë. Do masë sheqerin? Jo, ta nëzora për tahinin, nëzora një lugë të pastër. Nëse do, mund të shtoj edhe sheqerin në filxhan, sa sheqer na duhet? Një filxhan e gjysëm. Kaq tha shumë që tani të shtojmë dhe një lugë tahini. Kjo është që do t'i japi një shije shumë të mirë. Me thënë, përveç kësaj luge, do shikojmë më mbrapa që do të përgatisim edhe pak me qumësht të ngrohtë, do shkrim, që ta kemi edhe për servirje, në momentin e servirjes, po t'i dhe një shije përfundimtare. Por tahini në këtë moment, i jep shumë shije. Të një ndjeve aromën unë. Edhe në fund fare që bëhet, me thënë që përfundon, ka një shije të veçantë. Lë këtë lugën brenda, së të mbushim dhe një gjysëm tjetër, kështu që... E hedhim këtu anila që ta kemi që ta shkrim. Po, të përgatisim, do me thënë, është si një lloj sherbeti. E, kuptoj. Okej. Një e gjysmë. Po. Edhe do të shtojmë qumësht, 2 filxhan qumësht. Se ndoshta duhet ta bëjmë në pjesën e dytë këtë, se kam përkse Nëse, po, se dhe ndërkohë që unë do ta vë pak që të më vaket, më ngrohet pak, ajo mos ta kemi kështu të ftohtë. Do ta kalojmë në një tenxhere tjetër. Ja, tani ka filluar, do me thënë që të ngrohet, do me thënë të lëshoj aromën e mirë, të marrë atë ngjyrën e mirë, mos tjetë fare në atë ngjyrën e zverdhur që ka. Ndryshoj pak ngjyrën. E do një qik punë, duhet përpunuar. Pak durim, po. Recetën e kemi në ekran, pra hallë me tahini. Jemi duke përgatitur një recet që vjen ndryshe, shumë e shishme. Sa është koha, do me thënë akoma anila që na duhet? Ja, do na thonë për pak, sa është koha? 1 minutë kemi. E ne nuk do harim kohën, do me thënë që
ta tregojmë, ta fillojmë që të hedhim pjesën e sherbetit, se një lloj sherbeti quhet ai. Do ta bëjmë ne ndërkohë shërbetin gjatë pushimit? Ne do ta vëmë që ta bëjmë, tregojmë tani vetëm masa që do hedhim Anila. Atëre, një filxhan e gjysmë sheqer pluhur këtu në këtë tas. Na hidh dhe 2 filxhane qumësh. 2 filxhan qumësh dhe do ta vendosim në zjarr të ngrohtë, kështu? Po, edhe do hedhim dhe 1 filxhan ujë. Edhe 1 Përveç se filxhan ujë. qumshit. Okej. Kemi masa këtu dhe do t'i vendosim pastaj që të 2 më the? Po. Ja. Edhe një do hedhim ujë. Po. 2. Edhe një ujë, Anila. Edhe një me ujë. Ky ujë këtu është i ngrohtë, të marr ujë të ftohtë apo jo, merret të ngrohtë, edhe ne na duhet i ngrohtë. I vakët është. Edhe këtu do ta vëmë që të Më duket se nuk më mbusha mirë. do ta vendosim dhe këtë që të ngrohet, domethënë të shkrishet dhe sheqeri dhe të ngrohet pak. Këtë masën do ta kalojmë në një tenxhere që të ngrohet dhe kur të kthehemi do ta kemi ta hedhim. hedhim. Do e kemi gati, po. Kështu që shtimin në tenxheren me miell me fruta fshata e tjerë do ta bëjmë kur të vim përsëri në studio. Tani është momenti që të bëjmë një shkëputje të shkurtër fare, këtu ju presim për t'i vazhduar recetat. Jemi ritakuar në këndin e gatimit, vazhdojmë të jemi live, drejt për së drejti këtë ditë të hënë e janari me receta për të mos i humbur, për t'i gatuar e për të shijuar edhe ju në familjet tuaja. Patjetër, shikojeni mënyrën se si neve përgatitëm sot këtë recetë dhe sigurisht që edhe ju, kur ta përgatisni familjet tuaja, do të ngeleni vërtet shumë të kënaqur. Shikoni se sa i mirë na është bërë, domethënë ky lëngu këtu, me karotën, me selinën, me qepën, me hudhrën që kemi hedhur brenda këtë racionet e pulës, na është bërë domethënë një salcë shumë e mirë. Dhe tani është momenti që neve tham do ta bëjmë me patate dhe tham kemi këto patatet e ngrira që mos të rrim, domethënë i mbajmë her pas here në shtëpi. Dhe themi kemi gati dhe janë dhe të përpunuara. Po, janë patate në zgar, nëse lexojmë etiketën. Pra janë gjysmë të gatshme. Ja, po e lexoj pak, sepse e i hodha një sy gjatë kohës së shkëputjes. Një gatim i shpejt. Pra janë patate në feta të pjekura në zgar, janë të ngrira gjithashtu. Ky paketimi që ne po shohim ka 1 kilogram brenda. Mund të përdoren në furrë gjithashtu, ose në tigan, pra koha maksimale e gatimit të tyre, nëse zgjidhni furrën apo tiganin, varion nga 10 deri në 14 minuta, pra janë gjysmë të gatshme. Edhe të marinuara, janë shohim që kemi erëzat, kemi rozmarinën këtu në figurë, që do të thotë thjesht në furrë me pakës vaj ulliri, pakës krip dhe i keni gati patatet. Bëhet në furrë, domethënë, dhe mënyrën që me pulë përsëri e marinojmë pulën dhe vendosim në furrë që të përgatitet përpara furrës, ajo më falni pula, dhe pastaj vendosim edhe patatet. Janë dhe të marinuara, bëjnë, domethënë, janë ndihmëse madhe në shtëpi. Këtë selin do ta hedhun tani në këtë moment. Sa të më ngrohen, domethënë të marrin një var, me njëherë do të përgatis edhe këtë salcën. Thash që mund ta përfundoni këtu duke shtuar turmerik, lëngun e limonit, sipën e limonit dhe jemi në rregull dhe pak vaj ulliri. Por nëse doni, pastaj mund ta bëni edhe me kos dhe me miell. Përsëri duke shtuar lëng limonit, sip limoni dhe pak vaj ulliri dhe turmerikun, i jep një tjetër shije. Ne këtë zgjedhim nga variantet sot. Këtë duash. Kjo me kos më jep një lloj kurioziteti ta provoj se si është patatja me pulë dhe me kos. Shtohet. Marrim proteinën e kosit. Domethënë bëhet diçka tjetër. Okej, nëse tani t'japim pak në rregull. Nëse më pyet mua, nëse do ta bësh sipas dëshirës tënde pastaj. Thash anvisave në shtëpi mund ta bëjnë me të dyja mënyrat bëhet. Edhe ashtu siç thash një salcë të thjeshtë me cipën, lëngun e limonit edhe vajin e ullirit dhe turmerikun që hedhi në fund fare dhe e lëm domethënë duke fikur sobën në qetësi të sobës dhe përsëri ajo është shumë e mirë, bëhet shumë e shijshme. Edhe patatet janë të marinuara, domethënë enkas për të përgatitur qoftë edhe me mish viçi, qoftë edhe me mish pule. Ndërkohë në fund fare do të rikthehemi për të përgatitur salcën dhe do ta kemi për ta serviruar. Sa të më marri val dhe do të rikthehemi këtu. Ku e lam me punën me havën pak më herët? Me havën, domethënë këtu tek tenxheria ta vendos përsëri këtu tani që ta kem të ngrohtë. Po.
Kemi filluar me gjalpin në fillim fare, kemi shtuar pjesën e stikave, një lugë kam hedhur, me që se kisha, nëse nuk keni, nuk ka problem, thash që mund të bëni me ara, mund të bëni edhe me këto fistik, o me njërën, o me tjetërën, ose pak nga të gjitha, nëse nuk keni një, ashtu, pak nga të gjitha, është një ta gjithë, do me thënë gjysmë filxhani të çajit është mjaftueshëm. Ndërkohë, kemi, pasi janë ngrohur ato dhe kanë lëshuar aromat e mira, kemi shtuar mielin, 2 filxhan miell, dhe një lugë të supës miell gruri. I kemi kavërdisur, si që shikoni, jemi tani në momentin, dhe më brapa shtuam edhe një lugë tahini brenda. Kemi shtuar dhe një lugë tahini dhe një lugë tani, unë e kam sa të më bëhet ajo gati, do marr pak nga ki qumshi që është ngrohur, ndërsa këtu kemi 2 filxhan qumësht, 1 filxhan ujë, dhe kemi shtuar 1 filxhan e gjysëm sheqer pluhur. Faleminderit Anil se. Me qënë se e kryva unë atë veprimin i fiksova, se dhe unë me këto filxhanët ndonjëherë i harroj se si të qështoj, me gjitha të ndaj na shërbejnë recetat. Bëjmë të kremin që do të servirim në fund. Dhe do ngrojmë edhe pak fistik pastaj në fund, për të nxjerrë aromat, edhe të servirim. Bet shumë e mirë. Kjo do të razojë tani që të na bëhet një krem. Këtë do të alëm për në fund fare. Po theme, për jashtuar si. Dali tani këtu se mos na digjet. Tani, a rrezikojmë ne që të na krijohen toptha në Jo. Në atë sasin aty, jo? Jo, s'ka nevojë. Tani do ta afroj dhe më këtej unë që ta kem më afër. Të duhet i nxehtë më ai qumshi që t'ja ndroje vendet. Do ta ndroj. S'ka nevojë, unë nxej qumshi tani, do ta ndroj që ta kem më afër. Kalojmë në tjetër që ta kemi më afër, po. Ta ngroj, do me thënë të ngrej temperaturën. Edhe do fillojmë që ta hedhim duke të razuar. E do të gjitha, në? Po. Do zihet, do trashet, po. Pa nevojën e niseshtes, po themi, apo se zakonisht jemi mësuar ta përdorim niseshtet. Është miell kjo zemra ime, është maj mielli dhe kjo e njëjta gjë është. E kuptoj. Kështu që, as kokriza bëhet, ajo do punohet që të bëhet, të lidhet edhe të piqet. E kuptoj. Edhe do edhe qumshin tjetër, sepse masat janë aq sa neve i thamë. E shikon që e do fiks. Është gramatura, jo? Faleminderit tani. Tani shumë e rëndësishme pjekja. Sa jo të shkëputet nga anët, dhe themi që është bërë gati. Ka një qik pun këto, por ja vlen sepse në fund fare na del një halvë shumë e shishme, krejt ndryshe nga jo që bëhet me miell gruri, me miell misri, ka tjetër shije, mund të them që është halva speciale, sepse është maja e miellit të grurit, cilësia më e mirë e miellit, prandaj edhe kjo na del shumë e mirë. Duhet punuar. Ndërkohë që ka atje punon, ja ku kemi recetën e ekran, po i hedhim një sy, lexojmë dhe një herë për bërësit. Çfarë na është dashur për të arritur deri këtu, duke u kujtuar që pas pak do të keni një video në YouTube pas përfundimit të kuzhinës për të parë dhe një herë ato procese gatimi që ju humbisni nga pjesa e parë e transmetimit ton live. Na duhen 2 filxhan çaj miell gruri i trash, pra si migdali ose mielli ermik, na duhet 1 lugë gjelle miell gruri, 3 lugë gjelle gjalp, rreth 100 gram, gjysmë filxhan çaj me ara ose fistik të ndara në copëza të vogla. Ne kemi zgjedhur fistikët sot, me qënë se i kishim në shtëpi. 1 lugë gjelle tahini, gjysmë filxhan çaj me vaj tahini, 3 filxhan çaj qumësht, 1 filxhan çaj ujë, 1.5 filxhan çaj sheqer pluhur ose i zakonshëm. Ne kemi zgjedhur sheqerin pluhur, fistik dhe dekor për servirje. Ka disa momente procesi i gatimit, duke nisur me shkrirjen e gjalpit e më pas me shtimin e frutave të thanta, fistikve apo arrave, miellit
ermik e më pas miellit të grurit, edhe kështu hap pas hapi jemi duke bërë atë gatimin përfundimtar të hallvës, e cila duket në momentin që shkëputet pra nga ena ku po e trazojmë. Meqense jemi tek recetat, le të kalojmë edhe tek receta e parë, sepse edhe gjella me patate është drejt përfundimit të saj, ajo që ka mbetur është i shtojmë atë salcën me kosë, me miell gjithashtu edhe me lëng limoni, gjë që do ta shohim pak minuta më tej. E plot receta e pulës me patate dhe salcë turmeriku është kjo: 500 gram mish pule, 1 qep, 2 thelpinj hudhër, 1-2 karota, 1 deg selino, 600 gram patate, 2 lugë gjelle kosë, 1 lugë gjelle miell, 1 lugë gjelle turmerik, 1 lugë gjelle lëng limoni, krip edhe piper, 2 lugë gjelle gjalp, 2 lugë gjelle vaj, majdanoz për servirje. E gjithë receta e plot e gjellës me patate është kjo, pas pak do ta përfundojmë, sepse kemi lënë në temperaturë të ullët, pas e kemi shtuar edhe gjethet e selinos dhe patatet që duan shumë pak të gatuan, se janë gjysmë të gatshme. Përbërësit me të cilët po gatuajmë sot, ju i gjeni në të gjitha pikat e dyqaneve në Ranzi. Dyqanet organike në Ranzi gjenden pothuajse në çdo lagje, në Shqipëri e në Kosovë, kështu që nuk është e nevojshme as të lodheni edhe të shëtisni nëpër qytet për të gjetur një pikë të caktuar, e keni shumë pranë shtëpisë suaj, dhe me këto përbërës që ne ju kemi propozuar sot, pse jo të mos e nisni javën me një recetë të ëmbël dhe të ardhur ndryshe, edhe pse hallva është tradicionale në fakt ndër gatimet tona, por sot vjen në një mënyrë të veçantë, edhe në shije edhe në përgatitje, gjithashtu edhe gjella me patate që shpesh na duket shumë e thjeshtë dhe të gjithë dim ta gatuajmë, por në fakt sot vjen përsëri në një mënyrë të rifreskuar nga Katerina jon, ku nuk kemi atë gjellën klasike me skuqe salce etj, po do të vi me turmerikun, me kosin edhe me selinon, pra kemi një kombinim shijesh të veçantë. Mendoj ta servir këtu, serviret lug-lug, mund ta vendosim edhe në atë formën e kekut si e bënim her pas here, po mendoj që ta bëjnë kjo, ndërkohë që të vëmë edhe sa stika të na ngrohen. Po, edhe me lugë, patjetër që edhe me lugë hallva e ka atë mënyrën klasike të servirjes së saj, me lugë në një pjatë duke i kthyer kështu. Fistik edhe stika i ngrojnë pak në tigan, ato lëshojnë një aromë vërtet të këndshme. I ndyrnat e tyre, me thënë, na japin atë aromën e mirë. Ne ta bëjmë tani tek kjo. Ndihmojmë pak të na del tani. Doli, edhe shumë mirë doli. Rregullojmë pak formën. Ngrohim pakës stikat dhe ja shtojmë nga sipër. Ndërkohë që kemi edhe salcën me tahini. Ajo do përpunuar tani pa kanila. Në ç'më mënyrë? Trazuar mirë që të... Po e përpunoj. Salcë të përpunuar. Ja, kjo gjua e gatimit. Kemi edhe 4 minuta kohë ndërkohë? Kemi kohë që të bëjmë edhe salcën andi. Një të besi krem kështu. Dhe kjo është që i jep atë shijen përfundimtare. Shumë e mirë duket. Dhe kur e sheh në fakt nuk të jep fare përshtypjen që është një hallvë. Edhe mënyra e servirjes, domethënë, bën të vetëm patjetër. Të lumshin duart Kati. Ne kështu e bërëm. Dhe shumë mirë e ke bërë. Mund ta servirni sipas dëshirës. Tani merremi pakës edhe me gjellën me patate, sepse jemi drejt atyre minutave të fundit që përgjithsisht fluturojnë aq shpejt sa që ngutemi për të sjellë siç duhet. Krijojmë vetëm pak hapësirë që të vendosim edhe pjatën e drekës për sot. Atëherë në një këto do hedhim një lugë miell. Unë po i largoj këto patate se s'na duhen më. Kosi. Kam lëng limoni këtu. E trazoj me lëngun e limonit.
do marrim lëngje nga tenxheria, edhe do ta trazojmë, e do ja hedhim brenda, por më parë duhet të shtojmë dhe një lugë turmerik. Po, sipas recetës. E trazojmë. Do t'i shtoj pak ujë të nxehtë që kam këtu. Për ta ndihmuar, a? Po, që të shkri. Edhe pastaj do hedhim në mënyrë graduale ujë të nxehtë nga që është akoma më i nxehtë nga tenxheria. Pra kemi hedhur limon, i hedhim dhe pak vaj. Bëhet një salcë shumë e mirë. Nëse doni, mund të shtoni edhe hudhër pudër, do me thënë, në momentin e fundit. Tani, është shumë e rëndësishme edhe trazimi për të regluar temperaturën. Edhe nuk e nxjerrim si supë, e nxjerrim si gjellë. Po, gjellë, po. Gjella nuk ka shumë lëngje si puna e supës. Tani nuk ka nevojë më, e hedhim, sepse është regluar temperatura, kosi nuk pritet më. E hedhim lart. Okej. E tundim. Të duhet majdanoz? Po. Shiko se sa e mirë që bëhet. E lëm pak tani, një 5 minutë, do me thonë. Ka që besoj sa për pjatën, apo e do për tenxherën? Jemi në fund, nuk kemi kohë. Edhe këtu e hedhim. Shiko se sa e mirë që është bërë. Po, gati, po s'kemi kohë fare. Në rregull, ja ta servirim atë. Ja, sa ta vendosim në pjatë dhe me njëherë e mbyllim. Ju lëreni një 5 minutë. Po, ne nuk kemi kohë. Por jo në temperaturë të lartë, duhet temperaturë e ullët, madje mund ta fikni edhe sobën, edhe... Jo ta lini ashtu, pa, shumë e mirë duket, dalë të shtem dhe një qik pak fare. Edhe e serviri. E mbyllim pjesën e parë të vilës për sot, gatimet e kësaj dite të hënë, të lumshin duart, Katerina. Faleminderit shumë e dashur, kënaqësi, faleminderit dhe ju të dashur anësa që qëndruat me ne. Nga unë Katerina Miropafshi, mos hezitoni të përgatisni familjet tuaja, sepse vërtet do të ngelin të shumë të kënaqur. Edhe hallva, edhe gjella janë shumë të mira. Kaloshi sa më bukur dhe miru takosh ju nesër këtu me ide dhe receta të reja. Nesër në orën 9 bashkë me Katin. Faleminderit ty, Katerinë. Shkojmë në publicitet tani.